vjen për të konkuruar një këngëtare e fuqishme. Quhet Eli Fara. Și cum
Eli para fitusja që mimi të parë në mbrëmjet e muzikës populore merë sot një tuf me lullë sepse është fituse në 12 në Hollywood. Duhet keni një portret shumë të bukur në tani në kamera. Viti 89 keni bërë një mrekulli që e shojmë bashkë. I falenderoj të gjithë telespektatorët, juri të retheve, jurin populore, dhe do të mundohem të justifikoj simpatinë e tyre. Të këndoj sa më bukur. Me sa duket tek interpretimi Eli Farës, kanë parë poezin e interpretimit si tek këngët e dhimjes, ashtu dhe tek këngët e dashurisë. Atëherë, le t'i dhurojmë një dhurat dhe një tuf me lule nga televizioni. Një radio kasetofon. Shumë do të realisht. Ishte 1989, a kështë një psikologi tjetër. Janë 6 vjetë që janë të mjaftushme, për nga njerët pa mjaftushme, se mund t'jende 66 pa mjaftushme për ndryshuar psikologjinë dhe idet. Atere për të dhuruar një magnetofon televizionit ju desh, ose grupit punës ju desh, që të ka përzenin një numër shumë të madhë zyrash edhe të shqyrtonin një paket shumë të madhe ligjesh. Si të gjithë në qoftë se ju do të, sot do të ishit e pranishme, kur çmimin e merë një debutante. Zhët i kishit të në qëfar do të kishit uruar? Do t'i uroja kësaj këngëtareje që më pas 6 vjetësh të kishte po këto arritje dhe po këta adhurues që kam edhe unë sot. Me që me sigurit do t'i ketë, falenderojmë zonjën Eli Para dhe përështë.